kompania që po flasim ne, Telekomi, dikur ka qenë po ashtu zbashku edhe me Postën, një kompani shoqërore, po në bazë të rregullore, atëherë unik, 2005, është të agjencisë Kosovarit një besimi, po ka kalu, o është transformu në korporat. Nikosisht në për etapa, ka ndodhe dhe ndarja e aseteve, po dhe disa funksioneve. Një pjesë e këtyre aseteve, pranave, në disa funksione, janë bartë postës, edhe një pjesë e funksioneve, ose produkteve, janë rritë për Telekomin. Një po të zgjendin qëfar e kemi sot, realisht ju të regoj, kemë të shëku pra një gjendje financiare bojë që të tali kompani, sot është 60 milion euro, i kësaj kompanije, në për dana që i posudojmë na. Edhe këj bojë një për vite ka vazhdu kështu, do të thotë në 2005 vetën 5-3 milion, thotë që me radhë në për vite, dherin këtë vitë, jenë shtu 4 milion. Pa me humbje që ka punon kompanija, po dhe në këtë vitë 2000, është me humbje. Qëka e ka shkaktuar këtë gjendje të tjilë? E para, më njëherë thëmë, menaxhimi i dobët, me këtë projekte, me resurse, mungesha një planit biznes të mërëfilëshëm. Dhe kjo është e vërtet që s'ka si me qenë ndryshë në këtë kompanijë. Pastaj është përzullimi investimeve që ka mujtë me kryu e pozicion ma të qëndrushëm, ma të favorëshëm të tregë. Janë kontratat e dëmshme, kontratat shumë të atlojëve të ndryshme të kontrata, nuk janë vesh një kategori ose një, ose një list e kontratave që janë dëmshme. Janë proceset gjysore dhe arbitrajët e humbra, edhe është mungesha një strategjie të qartë në si me dalë nga kjo gjendje. Dhe kemi identifiku një numër tyre masave që i zdash mu marë, një e mendojmë pashtu që edhe ullja e pagave është logik në të rast, pra është logik, për faktin se e thënë më njëherë, paga mesatare është e lartë, është mbi mesatare në vendit, edhe një ullje për një kotë caktume që do të ishte ose 10% ose kurion, nuk do të ishte rëzik për punëtor, për kunda është një përkrahje, e që i vendzirë kompaninë nga gjendje që është. Me këte nuk po thamë që bara për me pështu kompaninë du të mëra vetë mbi punëtorë. Por ju siguroj që nëse nuk dërmerën një zinxhiri masave, pra ullë e shpërgjimeve, ndërpres kontratave, ndërpres ose e sanimit, ose e mos vazhdimit kontratave dëmshme, kompania është gjendje fështirë. Askun në botë ndërmarët e telekomunikimit nuk falimentojnë. Ato e kanë të garantuar fitimin. Çështja është vetëm se cila fiton më shumë. Kështu ka qenë edhe në Telekomin e Kosovës. Mirë po, në Telekomin e Kosovës nuk lejoheshin investimet dhe Telekomit e Kosovës i kanoseshin me privatizim qysh prej se ishte në kulmin e fitimprurjes. Gjithashtu, kemi informacionin që devollët e kanë një partner në Qipro. Ndërkohë, dihet që ata nuk bëjnë investime në Z-Mobile. Kur të nevojitet një investim, atëherë merë një partner. Por dërisa nuk të nevojitet për investime, pse merë partnerin ekonomik? Unë dyshoj që kjo ka të bëj me haracin që ata e paguajnë dikujt në Kosovë, në përmet kësaj kompanije që e kanë në Qipro. Dhe jo të më kaqë, legalisht mësova që nuk ka më devolle kompani në Kosovë. E kanë bartur kapitalin e tyre në Maltë dhe shtohet pyetja pse në Maltë. Në Maltë tatimet janë më të larta se në Kosovë. Prej kujt po fshihen ata? Ata po e ndjejnë rrezikun e ndryshimeve të mëdha në Kosovë dhe po dëshirojnë që kapitali i tyre në rast të rrezikut për konfiskim pas proceseve gjyqësore të mos ndodhet në vend, pra në shtetin tonë. Por, duhet theksuar që nuk ka dështuar Telekomi, por ka dështuar shteti. Nuk po falimenton Telekomi Kosovës, por po falimenton shteti përkasish prokuroria dhe qeveria. Për këto vjet njëta, tyrat e Telekomit ka ra për 3%. Në Kosovë, ka ra për 130%. Në Telekomin e Kosovës.
Por më tepër, rënja tyrave nuk është karakteristikë fare për operatorët privat. Pra të gjithë operatorët tjerë privat kanë pasur rritje eksponenciale. Vesh Telekomi Kosovës ka pasur rënje prej 130% të tyrave. Dhe në kohën kur tyrat po binë drastikisht, një fenomen tjetër në PTK kështë rritje, është e punësimi. Dhe kam fjallën për punësimin militant. Ta është i kur ka një rënje drastike si kur kjo, e pak ta që një ndërmarje normale duhet me bo, shkurtimi shpenzimeve dhe me siguri nisja restrukturimit brendshëm. Por kjo nuk ka ndodhë në PTK. Për kundra zi, numri i punësurve është rritë. Vazhdoja le ta përfundon ekspozin dhe në mëndë grupit. Përfundirit. Pra, Telekomi Kosovës i ka 2300 punëtor, e ka bi 50% të tregut, kompania konkurente, IPCO, e ka 20% të tregut, dhe i ka 300 punëtor. Ta shkrasani, 2 me 300, bëtë fjallë për treg para fërsisht të njëtë. Sa për krajsem, Telekomi Kosovës i ndonë 37% të tyrave në paga, gradi 20%. Dhe po e krasove këtë numër me gjitha telekomet të rajonit dhe të Evropës, e kuptonë se është trefish më i lartë. Në rajon, mesatarja e tyrave që ndonë për paga është vetëm 13%. Por, apetiti për paga dhe për punëtor s'ka qenë synimi vetëm në PTK. PTK ishte shëndruar dhe një ndërmarje që kryon të kontrata absurde, të cilat po respektuan, kryojshin dëm, po kundështuan, kryonin dëm. Në ndër të tjera ishte nëshuar dhe kontrata e famshme Dardafon, kontrat absurde e cila jep konkurentit të PTK-s mbi 15% të tregut.